Me për së ballë. Kur do t'joni me mua? Kaloni bukur. Gjesi, jam këtu në shkollën time, Osman Mani, Firaj dhe me thonë, kemi dikon ora mas 7-ve, dhe këtu do ta kem një incizim të shkurtër që do ta bëj, dhe ja, për momentin kam gjithësi, Shqipëri jo nana ime, kemi na imin ndonëse jam i mërguar, unë do të kisha thonë edhe këta, Firaj, oj nëna ime, ndonëse jam i mërguar, po unë e ty s'të kam harruar, Firaj. O ju bukurit e Firajës, ju bregore, bukurit dhe këtu kemi Luhaçin, Ulësët. Dhe këtu janë mbrapa, se më që është mendoj kopshtja se e mbjellët që ban shkolla që ka. Pa. Dhe pak hece këto. Sa karakteristike. Lulët në xham. Dhe me thonë muzika dhe kori që bëhet i rrjedhës ujit mes rineve, po. Këtë mund t'jetë foshnjore, pesha, është një foshnjore. Të foshnjorja. Shkolla ku shihet më mbrapa manastiri, nuk kam dale. Karakteristike dhe enigëm është të topi i basketbolit. Kush e ka lanë këtu? Hm? Ju lutem ma tregoni, mos e bani sekrete. I kush e ka lanë këtë top këtu? Pra, këta janë mbrapa, se nuk ka dalja ne. Pra të jam si jam në fushën e futbolit, jam vetë, kam dy porta, porta përpara mbrapa. Pra ju përshëndesim, futbol, Arena Shemsi Mustafa Firaj. U respekt. Vazhdoj dhe pak që kam ra me rëndësi një reklam që do të ketë kujtime e kemi fitimin me sa kuptohet ajo është donator këtu divan nuk e një përshëndetje fitimi do të fitimi është donator këtë sa ndihmon nuk e di Heci pak nga fusha. Hm? Kam qenë të pjesëmarrës dhe kam incizu disa lojë të futbollit. Po vrapoj pak. E përshëndes, bashkë më në roqu për gjumë ta. Të bo ushtrim. Karakteristike kemi këtu binën, kur shikuesit të përcjellë lojnë. Lojna. Volejbolli. Sen. Edhe kjo është e shtruar me tepe, mendoj, po në pjesa tjetër mungon. Lulët në dritare dhe zbukurimi me lule. Pra këto, vazhdoj. Basketbolli. A, qysh për e keni që topi në gjithë topi, këto është. Pa, Tash e gjeta, kemi të basketbollit. Të më topin e kishin lënë atje, për mbrapa, e shenin në punim. Këtu si është mbrojtje e topit që mos shkon larg. Këtu ku jemi, ja. A, B, C. Oj Firaj, oj nana ime, ndonëse jam i mërguar, për ty s'të kam harruar. Hmm? Oj Firaj, oj nana ime, ndonëse jam i mërguar, po dashuria ty kurrë s'të ka harruar. Tash të jemi te gjimnazi, Kongresi Manastirit. Në? Po Kongresi Manastirit, kujton, të e ka përmbajtën Po tash afrohem dhe është për të lexuar. Ndal. Ndal. Dhunën në familje. Ndihma fillon kur dëgjon zëri që ka heshtur shumë kohë. Edhe një herë e kujtoj. Policia e Kosovës, ndihma fillon kur dëgjohet zëri që ka heshtur për shumë kohë. Eshe? Zëri nuk guxon të heshtet për shumë kohë. Hm? Do me thënë këtu jemi te teknologjia informatike e favor të shkollës në fshatin Firaj, komuna Shtërpcës, donacioni kontingjenit ushtarak e kemi italian. Po. Na falni se i ka. Është qetësi, ndonëse të pregaditën do të vinë edhe pak kohë, po unë jam këtu vetë, është më mirë që jam vetëm. Por, kaloni bukur. Ju kujtoj edhe njëherë, e kemi 4 tetor, ditë të bukura, ju uroj.